Tu mai përgatitur se shumë historial është. Le të vetë spaju. Cila është e vërteta kjo se po na pret një lidhje direkte me që futëm këtu dhe ka rastisur që gjitha këto festa të jenë me një ditë edhe bashkë e Franz Ferdinandit, se po s'po na fut në luftë, po i jep një arsye nezi që të thotë edhe më tutje. Po cila është e vërteta e kësaj e betejës edhe e festimit edhe e raportit shqiptar-sërb? Shikon, kish pyet një herë një student qështë ka njoftu Skënderbeu Donika Kastriotin, dhe i thëtë sigurisht ja përmes Facebookut, ja përmes Instagramit. Dhe tash, na, pse e thash këta, shumica e jon jemi të prirur, të gjykojmë për kohën përmes jetën me mendësinë e kohës moderne. Mendojmë për betejën e Kosovës, sikur ajo të kanë ndodhur dikon në shekullin 19 ose në shekullin 20. Do të thonë, ne nuk mund të gjykojmë, domethënë me këtë mendësinë e modernitetit në mesjet. Ajo ka qenë një betejë ku kanë marrë pjesë, domethënë princë të ndryshëm, evropian, serb, shqiptar e të tjerë. Ka pasur në anën e perëndrisë osmane ka pasur edhe shqiptar. Mirdita ka fituar autonominë pikërisht pse princi Kapetani Mirdites ka qenë në anën e Sultan Muratit, jo në anën e Ballkanikëve të Krishterë. Ka pasur po ashtu edhe serb të cilët kanë qenë në anën e domethënë në anën e Osmanëve. Pastaj vrasja e Sultan Muratit tani hipotezat më të reja, domethënë që bazohen në logjikë dhe në fakte është se Sultan Muratin e ka vrarë djali vet Pajaziti dhe jo Milosh Kopili. Për cilën në Milosh Obilisi, po, si ishte. Cilën në historiografinë tonë. Çka ka qenë ai shqiptar apo? Na unë jo, po kur kam qenë në Zënës, unë kam qenë në Zënës në shkollën fillore Branko Radičević në Mitrovicë edhe aty në klasa jonë këtu, klasa që mësonin sërbisht, në gjitur me neve. Dhe tash neve në spigon të arsimtari historisë që Miloshi u konë shqiptar, po mdoj që ka vëra sultan, aje arsimtari historisë që spigon të aty në sërbve u konë hero sërb. Dhe tash, kjo ishte naturisht një gjë kundërthonë, ca, dhe kure pytësha arsimtari në historisë, pse na përmësojmë kështu e sërb përmësojmë kështu, a, ta, sërp na e vjedhën historinë neve. Në mund që kjo është ka qenë narrativa. Në ndërkohë, Noel Malcolm thot që nuk ka qenë në fakt Miloshi, po ka qenë Mikloshi. Miklosh. Po, do më thonë që ka qenë, aje thot e nëzjes se ka qenë hungarez. Po të ke fundit, aje ka qenë një rob lufte, i cili është sakrifiku, në momentin kur sultan, kur kjo djali Bajziti, i pare ka vrau babën e vetë, sultan, s'ka mujtë me dojnë për ushtarëve, me thonë e vrava babën, tash unë jam sultan. Po doftë me alon kap me sakrifiku një rob lufte, në që kjo e vrau, traftisht... Bajaziti, natyrore që ka kje serb? Po në? Bajaziti, a kje serb, ba jo? Jo. Bajaziti, Osman. Osman, është serb. Pse në nënën e ka pasë? Si pas histori, janë liqër. Jo, Bajazite, nuk është janë i qarë, është djali sultanët, janë i qarët janë tjerë. Po mëndoj se ka pasu në mesin e shumë kryministrat që kanë qenë sërbë. Ajo, shumë e mirë. Por, këte, desha të vëndë, kë mitë është ngritur në shekullin në 19. Atërë kur Sërbisi është dashtë më zgjeru, edhe më zgjeru teritorët, edhe në mesin e këtyre synimeve ka qenë edhe Kosova, Macedonia, Selaniku, dhe për qudin, dhe më thonë, për ironi të fatit që tash ai që cedrohet baba i kombit Malazez, Petra Petrovic Njegosh, në kurora e Maleve, ai ngritë mitin e Kosovës, mitin edhe këto, edhe Milosh Obilićit, ai në fakt në bërime historike njerë quhet Milosh Kobilović, dhe më thonë Kobilić, e tek pastaj, ju duke te për fy se kjo me pas në bjamnin e Kobilo, dhe më në Peles, dhe Obilić dhe më hën nga Milosh Fisniku. Po në fakt, to i takojnë mesjetës, dhe mesjeta në
historinë moderne shpjegohet vetëm për të kriju për mite. Nuk ka lidhje, domethënë atëherë s'ka ekzistuar koncepti i kombit serb, as i kombit shqiptar, as një kombi tjetër në fytyrën e tokës, dhe me revolucionin francez, kur zhvillohet formula Algjeri, Vllazni, Barazi, atëherë nis kjo principi i kombit. Dhe me fol për lirinë ose për okupimin në kohën e mesjetës, është sikur me fol për Donika Kastriotin edhe Facebookun edhe Instagramin. Okej, ne i kthehemi realitetit. Kjo ishte për atë pjesën edukative që ne